Falangazhimit të rinjve të Universitetit Bedër dhe sensibilizimit të qytetarve shqiptar, bibliotekat në luginën e Preshevës do të pasurohen me tituj të rinj. Kryetari i komunës së Bujanocit, Shaib Kamberi, i ftuar në ceremoninë e dorëzimit të librave të dhuruar, theksoi sfidat me të cilat hasen shqiptarët, një ndër to edhe mungesa e teksteve shqipër nxënësit në shkollat e Preshevës. Kosova të insistoj që çështjet e shqiptarëve të luginës Preshevës janë në pjesë e agjendës së dialogut të ri në Bruksel, formatit të ri që aty po zhvillohet, sepse nuk mund të ketë zgjidhje afatgjate dhe stabile për Ballkanin perëndimor derisa tentativa, qoftë edhe bashkësisë ndërkombëtare, është ajo që të krijohen pakicat e privilegjuara, siç është rasti me serbët e veriut të Kosovës, ndërkohë që shqiptarëve në luginë Preshevës të mohojnë edhe të drejtat elementare. Për Universitetin Bedër 2018 është viti luginës së Preshevës dhe në këtë frym, ky institucion do të ofrojë 15 bursa për studentët atje. Edukimi, arsimimi, pjesë e cilës është edhe libri, është diçka më lartpamshme, është shumë më vizionare. Ky mjet, kjo metod, i jep perspektivën dhe vizionin për gjithë jetën. Nismës një libër më shumë për Preshevën janë bashkuar personazhe të rëndësishëm të jetës publike në Shqipëri, student, gazetar dhe disa shtëpi botuese. Së bashku ata kanë mundur të mbledhë një numër të konsiderueshëm librash, mjetesh mësimore, por edhe shuma monetare, të cilat do të shkojnë në ndihmë të fëmijëve dhe mësuesve shqiptar në luginën e Preshevës.